Far kryetarive, të far kryetari, ej, po punë ma zashme që lukë të lonë me zyre, me krejt, heq far popli kemi, heq far ankesat, vinë mërezat, thë ti që kryetari dhëtë, para me ndopë sa atë vjen, ankohet njëri, thët, nuk po moj me flejt, se një pis po më flejt të notën. Po unë ata shë a pediatër mu boa, a mu bone psikologa tjetëri vjen, thët kryetare, he, sa murna, mi kanë njëllë gumat e dimrit që shikun pos nga është. E që kam be bo më rëndash, a me lujt policina, a me lujt doktorin, a psikologina, po nuk di njëri, a janë të bo kamerat shefta me mu, a që ka janë të bo që farë popli, farë popli, të merë 100.000 ankesa, nuk e di njëri, nuk e di më njëri që shmi dha përgjigja, a që kam be bo, a. Më falë, kërëtor, me kënë po folë. Habib. Me kun po fol? Me vet veten, habib, me vet veten po foli, me vet veten. Ani mos pengojen, po shkoj. Ku ta krysh takimin me vet veten, kallëzëm se një pala të prit jashtë. Ani shka, habib. Valla bre budallje, habib. Po qysh bre, ku ta krysh me vet veten, po e kryta bisedën me vet veten. Budall? Po. Kryetar thojnë me kun të rish që ashtu shbon, hash. Habib! Ha. Shka se në ma palin, mësë më ledhë ma shumë. Po kryetarën e kesh jashtë, ashtu më këtë i hera? Dirë be jashtë! A me pru palin, a mos me pru? Po bire bre palin, habib, se ma hongën i mërë, dhe si pak për ma hojnë i mërë, qytetarët me 100.000 ankesa, edhe ti! Po kryetarë, thojnë me kun të hangë, shashtu ki me hongër. Habib! Shkurva! Do me thon me pru palin, a? Habib, bëm një të harraft! Thojnë me kun të rish, ashtu të harrojnë. Ata s'ka nëja fil t'a bikështu. Kryetari ka ka... Dira më shenë mërë kryetari. Habib... Lutëm, s'ka... Habib, në vladi jam qëmë të prishti që t'jojsh pas familje me qëkoj në onë e nërë. Komuni, hësbërti... Kua vladi jam kryetari nuk prime pitur e që t'jojsh që t'u... Për nuk përhi, që nuk përhi vladi jam... Që nuk përhi, që nuk përhi vladi jam përhi të kryetari. Hajtë ruqen e da po që në zë që 3 orë ku ma që ty të këmuna. Ja koj nonën tja roshin shkelim dhe ta gjuj që atjen për jatë. A jemi kryetari, a pulohës, tini që e kini putë familin? Mirë këtë, pandemija këtë? Ullu! Jo, fale dhe vlavja nuk mëj me ullë. Se shpunesh më ullë, pa e biseta në kam zbatë. E di vlavja më ma ti ki kushtet, si këm kushtet se më kam pritë se në zorat për mropë. Po, a? Po, vlavja nuk i këm ullë. Ullu, ullu! Se të këm ullë, për nuk mëjnë pasha shpirtin. Ullu në mëzë, të të mëzë ullë! Pasha shpirtin e nërës për që fisha ullë, po nuk mëjnë mëzë kërqishna se që ashtë të këpunen. O ti zëtë një, po në tash doktor së në bona me tashë rrugë, në pas punë, shkët e mjeki, shërave dhe hajde ullë. E dillave, për që ta unë që një avë ditë këmë shku të mjeku, a matë me mjeku në kryva, me mosën ta, me tashë erë dhe të ti vlovje. Ullë, hajde. Nuk mujmë ullë, a bujmë të të dhullave. A ba misë në minutë? Po vlovje. Kusha? Habib! Po kur gjithë, asë po kikua, më qështë ullë. Po thojnë me kontrojnë që Shka, habib, fëndirë, shumë që më prune këtë pol, të dua, habib, të dua! Kretar, unë nuk mujmë unë, veshën mu sa qështu ti qysh me shti kohën, se kuqysh, qështu më dhavja, nuk muna kuqysh e të mi. A t'ju përësi që t'i shka më falni, a t'ju përësi që t'i shka me pi? Ja, falim derë, t'u këdu përshan zotë i kuqysh. Një zihër, habib, po, një zihër, dvogë e la falë. Një zihër, habib, kretar, a i një Dhe është ta falë që mullë që shtë... Falë një shpak. Kretarën falë a mërësi edhe në kërë? O shëfa, a thirë më të lidë, a kështu, shëfa thirë. Vazhdojmë, urna se ke ardhë... Habibi, vlovem. Urna se ke ardhë, tregoj problemin... Vazhdo! Që ty t'prita kretarë, për t'kallë dhe drejt, që ty t'ku prit kretarë. Po, e nuk prita shtu. Për anë i avë dite nga kanërë dhe musafirë për drejt me gjesi dorkës, për t'kallë dhe drejt. Edhe më thakë luja janë gjilfidonja për delë me morë bukë. Dalë mirë bëllën e me morë bukë, tu hisë rrugës të drejt që atë një kotinjer kofta atjetë, si të gramosi. Që atje kotinjeri 20 qevlov jem. Po, po, 20 qevlov jem, jem konë që aty, vesh kërum kanë dorë qëta, ke po, ishin konë vlov jam këtë qatë e mirë që aty, si përsha shpirtin e nores, të kërra gjaviti i për jetë, me bo me rajnë gjimi gjishtat, me derë, kërku për këtë, që adhomi fërë, për kanë dhejë. Ata qatë, veqë më kanë këshyri njëre, se une vetaj ma shani nej, i këmë këshyri dhe une qëtë, më kanë këshyri dhe mu qëtë. Po gjithmonë në lave në qave vlav jam. Në lave në qave gjithmonë që i lën një qanë pak ma qanë sa ta qa tjera. Po kupton një qanë bela gji. Nuk i nga ditë sa vlav jam. Unë kanë qyri këmë qyri. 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 Ska kanë bosë së të marvesh. Unë kanë qyri vlav jam. Kanë qyri. Ja jam kanë qyri. Unë kanë shiku me qyri. Kanë qyri, qyri. Ne që kri të bërë,
Cum dal că tal mai scume mai poc calzova, ce tini că tini ești te gramosi, ni lov ce, ni ce ești con macan, ni con birchan, ia si tani, a putin un calcini cu cir, un calcini cu cir, un calcini cu cir, un calcini cu cir. Ca și cu, pom ca și cu. Ha, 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 bravo! Hai, bravo! Voi, ce sali? Ce sali, gretor, ce sali belagician. Deci un calcini era, era fel că dișca cine ce avea tiere în vers. Un vers, era mai capa. Unde ni cuvânt cu ce se zice ce mă tot cu buget. Avem ata ce atete ni chanci și coni și cuș mi viri chani mirci și poi abone de me puse pe ki cop unte veta pe javiti pa capiti. Dei se cumese de pac, vezi cu canor di chaci tu. Cu canor di chaci tu cretor cofta tie, ti cum șuna di țopa. Ne da poate tot la di țopa ne cu te pal șu cretor, nei se fata. Fal, ai tu un rol în stal sat her. E pe calze cu atesa și un conetat cu cretor. Că tot chiar îți spun. Ha cretor? Îți fac. Șo brandle. Ce box cretor? Șunde. A ti cretor nu ke mut marçi tu pa pa për her, mos e pa nonën. Tash ti por dhe jam ja për bazarore? A çeli derën shef mu dak dikush. Ha dip ti për lipse të qinonë. Për të kalëzaj. Nëjse erdhen ata dy qanat, një qan i shkon qan, a njën i shkon ma qan. A për din, unë vete ku për shkën ti? I thashën e qep për shkëj, që kena musafir për dorë, ka për din të mëngjesit drekës. A për guptëm për shkëj për marë buk, unë tha, a din tha që është torë policore e qanve? Thash, po e di vlavi jam më dit më shku për musafirin. Tha, qa kanë lip musafirat mordë? Tha, në pandemi, nejse i kalzova, s'kina dit sa në shkërkohor qaj qani, bir qani që tu. Kërkohor qaj qani, bir qani që tu. Që vë ka bëhë ty në qave tjere, au, i këne anjeraj. Të më ka vetë, thaj, kura jeti? Kër i këm kalzuar i kuna jem. Ves kër ka bëhë qani, au, kër ka nërë krejt. Tha, pëndini kuna këka gjaviti. Tha, këka jati njëri, tha, ku ka pënuën kuzhin. Po, ku ka punu kushin, tha, ne na kom klishtit vëgër, e na ka von buk me hongër. Krej qa të kani, doa të kite për gjaviti, doa të kite për gjaviti, po. Të më kanë kom qa të më ka quë, na gjaviti, gjaviti, gjaviti. Të më kanë morë të këtë njeri. Të më kanë morë të këtë njeri, ti na ullë me qa që ty të më kanë boni salo, qa këshin posë për veti, vëllov jam. Ti na ullë me qa që ty, na kanë qitë dhe kanë i birë, po, shku qa i qanë, birë qanë, shku në dëgoj, ka bre dë bira, tek na nisë me pi. A i qanë i më thakë, rokja mi kom, vëllov jam, tha se di që ti me kënue. Tek mi kom kongen, i thashë në falë me kënu kongen, bëjda ki nuk mujë se Ramazan tash, për qakoj në orën e norës, nejse ja kemi nisë kongen me kënue. Për t'kallë dhe këtër, për t'a shpirtin e nërës, kërja këm njës kongën me kru, oj laki, oj laki, mi qanë, bir qanë, biri, biri qanë, qati qanë, qatje, po, u pia qanë, u pia qanë, hënke bishtin e vete, hënke bishtin e vete, au, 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 për shanë zotin, i theke qaj qanë, bir qanë, i theke më sa ha bishtin, to se këm e dhrit, nuk këm ditë thanë, kretar, nuk këm ditë thanë, kretar, vesh kërëm kanë shti, pi, prej solët, vesh, të më shtyëm, kështë tje praceron e që aty që akon të fërljerëm, vlovë jam, se s'ku posan me që, kështë të me kështë që e kom, vlovë jam, që kështë në homër, gjithë kërë në vërë, ka shë aspitë në orë, kërë të më të vërë, më kanë qërë qërë që të një bukur, një famën e bukur, motër me decenale, të këtë të ka jemir, e, he ka jargoni, thash për, hajde mu se... Kur më ka prek njoni që ty kretor, ishko më buri kësoj motët medicinale, e dita që bona mbujt, veshë këmë si duhet, në asë i argan, që ka është kretor, e për që ata kretor erda, përshë që më duhet që janë shpin, që një ovë ditë që krapë për presim, ka në hongë, kretor? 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 Kretor, për dhe kretor, për dhe kretor, e kretor, o kretor! Po për lidoshër, kur duhet politika se kena kur se jenë në gjumë, që shtë si kë kretori jonë, shtë që zotin animon për faqë të dëmzirë, be bota anjone në kretorit, be fa kretorit, be, do të breshë që i be të hongërë.